Sa i diona, nëse se dite. Si keni rënë dashuri, halas po muj me besu. Sa shumë duheni ju dy. Na, nuk e kemi hargju, e kemi pas lonë herë, kemi ngrit. Edhe pas taj nuk... Jemi njoftu. Miria ka këndu në Kosovarja këndën. Unë kam qeni ullur, e kam pa... Edhe aty ullur, Rajma. Edhe aty ullur. E ka fillu! Së mu isha në Kosovarja këndon, se... Dhe, ta ma pon për femna. Dhe do në me kënu, dhe... Pas ta i kemi... Unë e kam njoftë aty. Kurse Miria ka të regimin e saj që ma ka dëgju zërin e kështu. Apo? Dhe realisht jemi taku në Shoshnin Bajramcuri në Prishtinë në kuadër të një turneje që është organizu për luftë kundër kancerit. Ka qenë një diçka e jashtëzakonshme, kanë marrë pjesë yjet e kohës, të gjithë në atë kohë. Edhe normalisht kemi qenë edhe ne ndër ata dhe aty pastaj sa po kishim filluar. Kemi filluar, pastaj i thash dëgjoj. Rrim më mirë ti në Prishtinë, Bajramcuri, se kryeqyteti është. Edhe vërtet aty jemi njohur, aty jemi dashuruar. Unë në shiqim të parë në realitet. Edhe pastaj i shkon kismet. I shkon kismet. Kurse unë isha maturante në Mitrovic, po, ato që kisha marrë pjesë në festivalin Kosovarja këndon, kjo është e vërtet, po nëse këmë ditë që Naimi është aty, as kush është Naimi, se Naimi ishte në atë kohë shumë i njohur, këngëtar shumë i famshëm, edhe këmë e ke këngën Oj Kosova Jona, është shto? Oj Kosova Jona e bukura. Në Fontan Dëshira është ka qeni emision, nuk ka pas ditë zotit që nuk është kërku kjo këngë, edhe une, fillova me pëlqy zanin në Naimit. Do më tonë, unë isha adhuruse e qmendur mas vokalit Naimit. Tu e ditë, vishë si Naima Bazi, po peja pa kur... Mas vokalit? Fizikusin, po. Qka te, se isha fokusu me kalzune, se probleme ka me... Qashtu po kam jetë edhe sot, pa mas vokalit. E kështu që, do më tonë, si kur Zoti na e shtroj rrugën me u taku unë edhe Naimi, që unë mendoj që jam femër me fatë në këtë rast, sepse pata fatin e mirë të takohem direkt në Naimin, pa e kërku... Pa e kërku. Pa më rap una me lypë. Me lypë zonë. Me halakat. Pronarin e vokalit. Me lypë fatin, po. Iria, e gjeloze? Atë ka ndonë të njëherë me qenë gjeloze? Është shika. Nuk duke është aspak. Adelina... Po në raport me Naimin nuk dihet. Jo. Nuk dihet në kuptimin që në dashuni bohemi krejt pak... Që ditë shumë. Po, është e vërtet, sepse mendoj që njëriu kur e donë diçka, ose në këtë rast unë që e du Naimin fort dhe e kam dashpi fillimit, kur kam mendu që po më cenohet ose po më rezikohet jeta jam në dashuri, po, kam qenë gjeloze, bile po i qesë këthejtrat kështu këgja, i ndërmarë masat, do me tonë, por të regoj prap menquri. Mendoj që të regoj menquri në këto momente, sepse na dhe kemi pas, të edin, kemi pas kogja shumë në rëskuamza, ose me thonë tentativa për me nëndomu edhe Naimin, ka pas plot, që me thonë, thashe thëme dhe, që me thonë, vepra, kur tem vepra, marë si shembol mesaje, thirje telefonike, se buri po të rathëton, buri pram ka qenë me mu në shtrate, gjanat të tila, apo këpton, por nuk kam qenë për aty në femrave, me shku mi ba, hygjim Naimit, mi thonë ku je konë për amë, por në rrasë se kam fillu me dy shumë, mësë është në ndronaj gare, se jem të për sërjusisht. Edhe e kam për cilë vetë, edhe jam siguru vetë, pa bo zhurmë që këto janë vetëm tentativa për me damtu ose me shkatru dashurin tonë, po ti din shumë mirë, se po e them edhe që ta dhe po e mbylle, dhe nuk du me folë ma për këtë pjesë, ka pas tentativa edhe prej showbizit, prej estradës që Miria për me shkatru Mirin në karierë duhet me nda me Naimin. Ndoshta dhe kjo është një formule vërtet për me rënu një... Jo, ndoshta, po kjo ka qenë shumë e vërtetë dhe... Po, sepse me vokale dhe me gjana tira nuk kanë mujt atëre ku të vërsullemi, atëre janë vërsull në raport me se me ndashni dhe Naimit, do me thonë, por prapë nuk ja kanë arritë qëllimit sepse
krejt formula u kojnë gabim se sa na sulmoj që në ma shumë na duheshe ma shumë. Allah. Jo, këtu besoj që është përshkëria jote si femën. Veç kemi të rëgumë në qëri, po është e vërtet. Po, se është e vërtet. Me motorshor në përpërshkin isha si mihri, isha pështil, dhe... Ajde bregzuar, se jeshtë me fort. Mare, aty nalët shruni, nalët gjithë shka këtu. Ta shi du me au të rëgu si punë barcolete, po kjo ndodhije vërtet e puna e gjelozistime, nëse doni me... Ishim në Austri në një koncert, edhe kur po dilnim, tashi, prej hotelit, ti e din gjithmonë që vinin plot për me na përcjellë, dhe një djalë rrin me mu, më ofrohet, ose na keni kënaqe, fjalët më të mira, dhe thet, ku bre sa e bukur që kjo mihria, thet, më nërreq mu me to, kështë e kështë a dhonë. Na ishim fillimet e para, dhe i thash, pasha zotin, më doke të kanë zonë. Pëndoket. Edhe përsëri, me të thënë drejtën, edhe aty kemi dashur me kallëzuar një farë lloje rezistence pozitive që lëreni mos u lodhni me këtë punë se e kemi kryer na.